I kërkoj me më falë borxhen. Jo si një mundësi me pagu? Jo për zotën. Jo për shë zotën. Pa drita? Me dek, mame jërë, mame jërë me dek. Shë dërë në vetë një gjallë, pa drita? Shë zotën. Thoj të iska njërë ju, e një në pa punë, e me mosh djetër, se drita, drita sajot, me pa.